Mirë mama? Mirë. A ka mundësi dokumentat? Më falimi shumë për të ngutë, a ka mundësi me nalëshu kësa erove, jemi në zhurma show, jemi dy prezentuzit, ju në të naprit, ju lutëm lëshonën. Po vja kesh vesh na e kemi ligjën, kështon nuk ka mundësi kur qysh, mama. Vetëm son të bre, me njerë ku i kemi. Po vja kesh, po ligjën e kemi kështon. Po ti adin kush jam unë, bre? Jo. Adin kush e kjo? Jo, dokumentat, a ka mundësi. Qysh bë vlasë ku nalëshon? Qe vesh pak? Ku janë dokumenta zonë? Tu po bëjnë këta VIP-at sot, a? Po ikin policisa, po? E pse zamëri ike policisa ashtu? Taj pak kolegët e minë ka njatë. Një për knatësit veçanë sonë dhe t'ju shohë katë shumë artist të tubuar, të bashkuar në një mbrëmje festive si që ofron gjithmonë kompania Ziko TV dhe natyrisht premton të jetë një natë mjaft e këndshme, bukur dhe do të knaqemi shumë. Ju premtoj. Qfar turme? Ka që dini të bëni dhe t'jepni për zhurma show. Në qëfar turme, në qëfar atmosfere jemi në asët dhe në qëfar note. Këngëtarë të artist nga gjitha trojë shqiptare, një duar të rëkitje. Absolutisht. Janë sonë të këtu dhe duan që në fillim t'ju të rëngojnë se ndihen mirë në formë dhe optimist. Apo jo? Mi mbrëma dhe mi se erdhët në Zhurma Show Awards 2009. Mirë, ky festival është një ngjarje jashtëzakonshme. Si pari, si pasojë një vullneti të mirë, i tejkalimit të shumë të ndryshme sfida që kishte, energjisë së plot, dashurisë së madhe për artin, sonte Zhurma Show Awards mbush 5 vjeç. E keni parasysh se si duket një fëmijë 5 vjeç që posa fillon të takohet me miq të ri, të zgjeroj horizontet e veta, bota shkon e i rritet çdo ditë, por megjithatë në fund mbetet një fëmijë që ka nevojë për lëvizjet tona, për veprime të ndryshme, për ta lajkatuar. Kështu është edhe Zhurma Show Awards, e cila kaloi shumë sfida dhe do të kalojë në të ardhmen. Dhe naturisht duhet të japim për krahen më të madhe, si ne këtu, stafi organizativ ashtu edhe ju, Ziko Kompani, jeni me të vërtet më të fortit në vitin që jepni të gjitha ato çmime për të gjithë këngëtarët që nuk i lëni anash asë njërin. 5 vjetë e letë për të thënë, por mirë. Kësa radhe kjo edicion si e lërisi të veta së pari realizuat në qytetin e lindjes së prindit të ti, kompanisë madhe Ziko, pas taj organizuat nga patronati e kuretari të komunës e Gjilanit në teatrin profesionist të qytetit, pas taj, transmitimin e ti të drejt për drejt e bën televizioni Ziko, i cili son të kremton dy vjetorin në lëshimit të sinjalit të par, për të gjithë ne, sigurisht do ta mirëpresim me duar trokitje, dy vjetë për Ziko TV-n. Emitohet në televizionin Alsat të Macedonisë, gjithmonë në duar trokitje të uaja, ju lutëm. Pastaj kontribut jepe dhe Radio Star nga Gjilani. E tëra kjo nën përkujdesin e stafit të televizionit Opinion, i cili bën realizimin teknik të kësaj mbrëmje madhështore, sigurisht. E qka është shumë e rëndësi që këtë atmosferë shumë gazmore dhe të mund të adjekni në të gjithë shqiptarër ku do që janë për mes faqes www.zigotv.net, gjithë sësit drejt për drejt. I përshëndesim gjithë shqiptarët ku do që janë. Mirë, edhe këtë vit, posa qërishë televizionet tona u bombarduan nga videoklipet të ndryshme dhe këngëtarë të rinë, por është e natyrshme që të gjithë nuk mund të jenë sonte në mesin tonë, me gjithë këtë të gëzojnë respekt, të gjithë keni qenë të mirë,
Zhurma Show Awards vazhdon të jetë një strofull e artistëve që jep çmime dhe pasqyron aktivitetin artistik të gjithë këngëtarëve tan kudo që janë. Mbase ata që nuk kishin mundësi sonte të ishin këtu të përzgjedhur nga juria profesionale, e cila është përballë nesh këtu, natyrisht do t'ju njoftojmë për ta. Do të kenë mundësi herën tjetër të jenë në mesin ton, pasi që ne respektojmë të gjitha projektet që arrin të shfaqen në ekran, mbase edhe në mediumet e tjera. Bravo. Kështu juria ka bërë përzgjedhjen duke i nëmënuar këngët në zhandre të ndryshme. Sonte në juri janë Gjavit Muçaj, producent, kryetari i juris. Faleminderit. Edona Memini, redaktore muzikës në Ziko TV. Flautisja Alma Leshi, redaktore muzikës në TV Opinion. Jeton Morina, përfaqësues general i Ziko TV-s për Evropë, Impact 4. Maxim Gjako Maxi, gazetar nga Shqipëria. Avnia Liu, redaktor përgjegjës i muzikës në Alsat të Maqedonisë. Kjo do të thotë që sonte artistët do të jenë në garë, apo jo? Me këtë rast duhet të them se sonte do të shpërblehen më të mirët me çmimet kënga e vitit, albumi i vitit, videoklipi më i mirë i vitit, por edhe albumi historik. Por edhe shumë çmime të tjera duke mos i harruar gjithashtu befasit dhe mysafirët të cilët kujdesen për disponimin ton. Dhe ju siguroj se gjithë atmosfera e sonte do të mbetet thellë në kujtesën ton, e sidomos e fituesve apo jo, të cilët nuk dihen akoma, por sigurisht kjo natë do t'i pasqyroj të gjithë ata dhe do t'i sjell në skenë për të dhënë edhe deklaratat e tyre të gëzueshme që do t'i japin publikut dhe kolegëve të tyre të respektuar që i kanë pranë. Mirë. Edhe pas vdekjes së tij, vazhdon të jetë në zemrat tona, vazhdon të jetë personi më i dëgjuar, albumet e tij vazhdimisht po shiten edhe tash në televizion, në stacionet televizive ndërkombëtare, vazhdon të debatohet jeta e tij, veprimtaria e tij, vdekja e tij mbase. Me gjithë këtë, vazhdon të jetë në luftë akoma me industrinë ndërkombëtare të muzikës, më i famshëm se Barack Obama, më i famshëm se Marilyn Monroe, Michael Schumacher apo edhe Beyoncé Knowles, vazhdon të jetë në fonoteka tona dhe të dëgjohet me shumë mendje mbas edhe çdo ditë. Sigurisht. Pasi dëgjuam shumë dhe e kishim illum, mbase në shumë parlamente botërore u mbajtën minuta heshtje për të, ne planifikuam që sonte edhe ne në këngjarje artistike ta bëjmë një gjë të tillë për të. Ju ftojmë që të ngriteni të gjithë në këmb për të mbajtur një minutë heshtje për Michael Jacksonin. Le të filloj Zhurma Show Awards 2009.